Ministri e Punëve të Jashtme e Shqipërisë ka ndjekur me vëmendje dhe shqetësim situatën e krijuar në Maqedoni si pasojë rreshjeve të pazakonta që përmbytën mbrëmjen e djeshme, Shkupin dhe Tetovën, duke shkaktuar një numër viktimash dhe dëme të mëdha materiale. Ministri Bushati ka biseduar sot me Zëvendës Kryeministrin dhe Ministrin e Jashtëm Nikola Popovski, Zëvendës Kryeministrin dhe Ministrin e Integrimit Arber Ademi, si dhe me kryetarën e komunës së Tetovës Teuta Arifi. Në emër të qeverisë dhe Kryeministrit Edi Rama, Ministri Bushati shpreu ngushëllimet më të ndjera për familjet e viktimave dhe përsolli solidaritetin e Shqipërisë në këto momente të vështira. Shprehim gatishmërinë e plot për të mbështetur autoritetet qendrore dhe vendore të Maqedonisë për të kalimin e kësaj situate të rënd humanitare, theksoi Ministri Bushati. Kryeministri i Serbisë Aleksandar Vučić deri te Kryeministri i Maqedonisë Emir Dimitrijev ka dërguar telegram ngushëllimi nga stuhitë të mëshme të cilët goditën rajonin e Shkupit dhe si pasojë deri tani kanë humbur jetën 22 persona dhe janë shkaktuar dëme të mëdha. Natyra përsërina paralajmëron se ne nuk jemi të fortë që të rezistojmë fuqisë së saj, por ajo që ne mund të bëjmë është ta ndihmojmë njëri tjetrin. Qeveria e Serbisë është e gatshme në kuadër të aftësive të saj për të ofruar ndihmë dhe mbështetje për qytetarët dhe qeverinë e Maqedonisë në largimin e pasojave të kësaj fatkeqësie natyrore, thuhet në telegram ngushëllimin e Vučićit. Telekomi i Maqedonisë njoftoi se për shkak të motit të keq, dje më shumë stacione bazike në rajonin e Shkupit nuk janë në funksion. Teksojnë se ekipet e Telekomit të Maqedonisë janë duke punuar në normalizimin e serviseve në rajonet ku nuk ka qasje. Ndërsa banorët e rajoneve të përmbitura në rajonet e Shkupit po përballen me vështirësi të shumta për pastrimin e dëmeve në terren. Kreu i BDI-s Ali Ahmeti dhe ai i lëvizjes Besa Bilal Kasami kanë shprehur ngushëllimet nga Facebooku. Në mesazhin e tij të postuar në rrjetin social, Ahmeti me sjerra shndan dhimbjen me familjarët e viktimave për humbjen e më të dashurve të tyre. Ai garanton të gjithë të dëmtuarit që do t'u qëndroj pranë për çdo nevojë të tyre. Nga ana tjetër, lideri i Besës i fton të gjithë njerëzit e vullnetit të mirë që sot të solidarizohen me Hasanbegun, Haraçinën, Straçincën, Stajkovcën e të tjerë.